السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. امرين الله تجيث مشيرش ميت مشيروسيت فالندريمت تتاكوين وتم الله تفوشي بلوت باشا ذا بكيمي الله qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur, Allahu subhanahu wa ta'ala i përzgjodhi profetët për njerëzve për t'u dhënë atyre shpalljen e tij. Dhe kursësi nuk kanë qenë profetët të dërgumit e Zotit që të devionin diçka nga shpallja që u jepte Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra Allahu subhanahu wa ta'ala ka dëshmu për ta sa ata thonë vetëm se të vërtetën, ndryshe nga ajo të cilën mund të thonë të tjerët të cilët flasin për Allahu subhanahu wa ta'ala pa dije. Kjo jo vetëm për ata të dërgum që i ka dërgu Allahu subhanahu wa ta'ala midis njerëzve, por edhe për ata të cilët Zoti, i bëri për cilës të shpalljes, si kur së është Gjebraili. Dhe si e ka të epitetin Gjebraili alaihi salam, Gjebrail Emini, që e thonë e përdorin edhe njerëzit, pra i besu e shmi, të cilët Allahu subhanahu wa ta'ala i besoj ati shpalljen. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, muta'in thëmme amin, i binqëm, që i bindet Allahu subhanahu wa ta'ala dhe i besushëm në çka për cjell prej shpalljes. Kur ndalohet ke të dërgumit, Allahu subhanahu wa ta'ala thot për profetin sallallahu alaihi wasallam, wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, me të vërtet Allahu subhanahu wa ta'ala e di se ti je i dërguari i ti. Pra një dëshmi prej Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe kursesi nuk mundet që profetet e Allahu subhanahu wa ta'ala të flasin diçka rreth Allahut pa dije dhe pa pasur informacion. Pra, kjo kthehet edhe ke çështjet e besimit, ke disa çështje të veçanta të cilat kanë të bëjnë me Allahun subhanahu wa ta'ala në emrat dhe në cilësitë, në atributet e tij. Pra, nëse Allahu subhanahu wa ta'ala ka përmendur në librin e tij shumë nga cilësitë dhe atributet, atëherë dhe profetët dhe i dashmion sallallahu alaihi wasallam, vula e profetëve nuk na ka përcjell tek ne diçka e cila të ketë qenë gabim ose i diçka të cilën ai nuk e ka kuptu. Pra duhet me qenë të qartë ke kjo. Mirë po gjem ata të cilët devijun pas profetit sallallahu alaihi wasallam dhe fillun duke deviju, duke komentu gjërat pas menjes së tyre, fillun duke fol në fenë e Allahut subhanahu wa taala, në emrat dhe në cilësitë e tij, pa dije dhe pa njohuri. Dhe Allahu subhanahu wa ta'ala e ka cilësu të folmen në fenë Allahut pa dije dhe pa pas njohuri si gjunahin më të madh. Në vijim Allahu subhanahu wa ta'ala thot, subhana rabbike rabbil izzati amma yasifun, wasalamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, subhana rabbike, i madhërum është Zoti yt. Rabbil izzati, Zoti i madhështis,
i lartësis, i krenaris, ati që i takon krenaria absolute. Amma jesifun nga ajo të cilën e cilësojnë njerëzit. Pra njerëzit me padije dhe me padrejtësi kanë folur për Allahun subhanahu wa ta'ala atë çka nuk i takon madhnisë së tij. Wasalamun ala al-mursalin, mirësh dhe selamet për të dërgumit të cilët e kanë përcjell dijen, e kanë përcjell shpalljen në mënyrën më të mirë. Walhamdulillahi rabbil alamin, dhe falënderimet i takojnë vetëm Allahut subhanahu wa ta'ala, Zotit të gjithë botrave. Pra vëzën të dashun, kur ne flasim për atributat dhe cilësit e Allahut subhanahu wa ta'ala, duhet kemi parasysh se këto gjëra kthehen për cilën tek njeriu me njohje sa më të mirë të Allahut subhanahu wa ta'ala. Se robi kur ka një përfytyrim të plot dhe të sakt rreth Allahut subhanahu wa ta'ala, atëherë çfar e shkrin veten e tij në bindje ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. E shkrin veten e tij. Pse? E njeh Allahun subhanahu wa ta'ala njohjen më të mirë dhe i ngulitet atij besimi në zemrën e tij. Prandaj ne shohim që i dashmion sallallahu alaihi wasallam kur fol për ummetin më të mirë, çfarë thot? Khairul ummeti qarni. Më i miri ummeti tim është brezi që jam unë, sahabët. Thumma alladhina yalunhum, thumma alladhina yalunhum. Pastaj ata që vinë dhe pas tyre brezi i tretë që kanë qenë tabiinët. Pse kanë qenë brezi më i mirë? Sepse ata sahabët ishin prezent në zbritjen e shpalljes. U ngulit imani, besimi në zemrat e tyre dhe pam që ata ishin në një grad shumë të lartë të besimit, sikurse na thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam. Dhe duke u zjeru, duke u shtri islami, duke fillu duke u marrë me dije dhe hulumtime të tjera, filloi edhe të gjenshin hyrje ato bestytnit e kota ose mendimet e këqija në për muslimanët. Dhe fillimet i kanë pas, sikurse e kemi thënë, kur kanë fillu duke përkthy librat e filozofisë, edhe fillun duke përfytyru, do të thonë, duke mendu për Allahun subhanahu wa taala, ashtu sikurse e gjeshin në librat e filozofisë, duke anashkalu fjalën e Allahut subhanahu wa taala. Prandaj neve në qoftë se duam që ta pastrojmë dhe ta afrohemi sa më shumë tek Allahu subhanahu wa taala, nuk kemi rrugë tjetër vetëm se të gërmojmë dhe të shohim atë rrugë të cilën ka pas ndjek profeti sallallahu alaihi wasallam dhe këto tre shekujt e art, dhe këto tre shekujt e art, sepse këto janë ato shekujt të cilët nuk devijuan nga ajo, nga shpallja. Dhe kjo është ajo rruga e drejtë të cilën Allahu subhanahu wa taala e ka përmendur në librin e tij. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Dhe kjo është rruga e ime e drejtë, thot Allahu subhanahu wa taala për profetin sallallahu alaihi wasallam, kjo është rruga ime e drejtë, prandaj ndiqeni ju atë. Të gjithë profetët që i ka dërguar Allahu subhanahu wa taala në një rrugë kanë thirrur, në një gjë kanë thirrur, në një besim kanë thirrur, pavarësisht asaj që të cilën e kanë devijuar njerëzit mbas tyre. Kjo është ajo rrugë të cilën thamë e kanë ndjekur profetët e Allahut subhanahu wa taala dhe ata të cilët u afroshin tek Allahu subhanahu wa taala me emrat dhe atributet e tij, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam në një lutje, ya hayyu ya qayyum, o ti që je i gjallë i përhershëm dhe ti që je zotrusi dhe menaxhusi i gjithçkaje, bi rahmatika nastaghith, e kërkoj ndihmën tate, e kërkoj ndihmën o moshërus i madh, kërkoj ndihmën tate. Pra u afronte tek Allahu subhanahu wa taala me emrat dhe atributet e tij. Kjo është ajo rrugë të cilën Allahu subhanahu wa taala ju ka bërë mirësi dhe ka veçuar me të besimtarët.
Sirata alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, prej të dërgumve. Was-siddiqin. Siddiq është ai i cili beson me sinqeritet të plot dhe pa pasur më dyshje në besimin e tij. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, walladhina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiqun, ata të cilët besojnë në Allahun subhanahu wa ta'ala dhe në të dërgumin e ti, besim pa më dyshje në te, një besim të sinqer dhe të kullum, ulaika humus siddiqun, i ka cilësu Allahun subhanahu wa ta'ala si siddiqa, pra ai i cili beson me vërtetësit plot pa pas më dyshje në besimin e ti. Ndoshta e kemi një gjuhë ngjarjen që ka ndodhur me Ebu Bekrin radhiyallahu anhu, kur foli profeti sallallahu alaihi wasallam dhe u tha mushrikve sa ai ka shku në Beitul Maqdis në Jeruzalemin e sotëm, dhe prej Beitul Maqdis është ngjitur në qiell, pra në Mi'raj, mushrikët fillun duke e injoru dhe e pyetën profetin sallallahu alaihi wasallam për disa shenja të qytetit. Sa dyrë ka, nga futesh, nga, do më thonë, për fytyrimin e qytetit. Dhe Allahu subhanahu ta'ala ja paraqiti të dashmiton sallallahu alaihi wasallam para, dhe ju atregoj të gjitha ato çfarë pyetën. Pastaj Ebu Bekri në atë kohë nuk ka qenë aty prezent, dhe shkuni i thanë Ebu Bekrit, pa nuk e një gjoti se çfarë thot ai shoku jot? Po çfarë thot Ebu Bekri? Çfarë tha Ebu Bekri? Thot, thot që ai ka qenë në një pjesë natës, në atë udhtim që ndosha ka dashur një muaj me shku me karvane, thot ka qenë mrena natës, thot jo vetëm kaq që me shku nga Mekja në Jeruzalem, në Kudz, po është ngjitur edhe në qiell. I thot Ebu Bekri radhiyallahu anhu, a me të vërtet e ka thonë një gjë të tillë Muhamedi alayhi salatu wassalam? Ata i than po, ai pretendon se thot i diçka të tillë. Atëherë thot Ebu Bekri, të vërtetën ka thonë profeti sallallahu alaihi wasallam. E besoj në mënyrë absolute që nuk e kishte një gjuhë prej gojës së profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe prandaj është cilësu Ebu Bekri si Siddiq. Ebu Bekr es-Siddiku, që e një gjëmë shpesh. Pse? A i besonte në mënyrë absolute në çdo gjë të cilën e thonte profeti sallallahu alaihi wasallam me sinqeritet të plot dhe nuk e vente në mëdyshje një diçka të tillë. Pra, besonte me një besim të paluhatshëm. Wash-shuhada, dhe ata të cilët kanë dhënë jetën e tyre për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra i kanë ngrit, i ka cilësuar Allahu subhanahu wa ta'ala si ata të cilët ju ka dhënë Allahu një mëshirësi të madhe, pastaj grada më ulët was-salihin, ata njerëzit e mirë të cilët punojnë me fenë Allahut subhanahu wa ta'ala dhe mundohen t'i largohen haramit dhe t'i binden Allahut subhanahu wa ta'ala në gjithë shka. Prej besimit në Allahut subhanahu wa ta'ala dhe cilësive që ka përmen është edhe surja Ikhlas, këtë surë të cilën në mësimet e tefsirit undaluan pak në kuptimin dhe në komentimin e saj. Suratul Ikhlas, ose ndoshta njerëzit e njohin më shumë Kul huwallahu ahad, e njohim me ajetin e parë të saj. Kjo është një sure e madhe, për të cilën profeti sallallahu alaihi wasallam ka thonë që është e barabartë me 1/3 e Kur'anit. Është e barabartë me 1/3 e Kur'anit. Dhe kanë thonë dietarët, i kanë dhënë një kuptim saj. Pse ka cilësuar profeti sallallahu alaihi wasallam si 1/3 e Kur'anit? Nga sa Allahu me madhninë e vet në Kur'an ka folur për madhninë e vet. Ka folur dhe ka përmendur diçka rreth ngjarjeve që ka ndodhur prej edhe të popujve të tjerë. Ka folur për njerëzit, për kafshër, për gjithë shka. Ka folur për shumë gjona. Dhe e treta, pra është nda në tre pjesë, në tre tematika kryesore, pra në besimin ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala, është ndalur, është një pjesë tjetër fletë për popujt, për gjërat e tjerë, çfarë ka ndodhur, për gjithçka tjetër, dhe një pjesë e tretë fol për ligjet që ka bua Allahu subhanahu wa ta'ala. Falni namazin, agjeroni Ramazanin, darjen e pasurisë, po rregullat
kodit penal kur dikush I bën një vepër penale, vret, vjedh, bën një diçka të tillë, pra në këto tre pjesë. Dhe surja Kul huwallahu ahad suratul ikhlas ka folur vetëm për emrat dhe atributet e Allahut subhanahu wa ta'ala. Prandaj është një e treta këtyre tematikave. Por kjo nuk do të thotë që nëse surja Kul huwallahu ahad do të thotë 1/3 Kur'anit, në qoftë se ti do të jesh në namaz, edhe ta përsërisësh 3 herë surën Kul huwallahu ahad, dhe se ti mjaftohesh me surën El-Fatiha. Kjo e ka shpërblimin të tillë, por se nuk mund të mjaftohesh për shembull në namaz, thuati haj se po e lexoj unë 3 herë Kul huwallahu ahad, edhe zënë sikur kam lexuar dhe surën Fatiha. Me që ajo është një pjesë e Kur'anit. Jo, nuk kuptohet në këtë mënyrë. Përse surja Fatiha është kusht prej kushteve të namazit, të rekatit. Mirë po, shpërblimi I leximit të surës Kul huwallahu ahad është një shpërblim plus, kur I thonë, e ka cilësu Allahu, e ka cilësu I dashmion sallallahu alaihi wasallam si 1/3 e Kur'anit. Suratul Ikhlas, sepse aty Ikhlas do të thotë me pastruaj diçka. Pa Allahu subhanahu wa ta'ala e ka pastruar madhninë e tij nga çdo mangësi. Ka pastruar madhninë e tij nga çdo mangësi. Çfarë thot Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë sure të madhe? Qul huwallahu ahad. U pyet profeti sallallahu alaihi wasallam nga mushrikët e Mekës, na e cicon, na foli çik për Zotin tat. Çfarë është, prej çfarë është, prej guri, prej druni? Si është Zoti jot? Edhe zbriti Allahu subhanahu wa ta'ala këtë surët madhe duke thënë, thua jo Muhammed atyre, se Allahu, kul huwallahu, thua që ai Allahu ahad, një, tek, absolut, nuk ka të dytë, nuk ka shok. Allahu samed, samed është një fjale madhe, është një emër I madhi Allahu subhanahu wa ta'ala, që do thot Allahu subhanahu wa ta'ala është I plot në gjithçka. Është I plot në gjithçka. Në madhështinë e tij, në mbretërinë e tij, në menaxhimin e tokave dhe qeve, në gjithçka është absolut Allahu subhanahu wa ta'ala. Është I plot pa asnjë tmet. Të gjithë krijesat kanë nevojë për madhninë e tij. Ati ti drejtohen për çdo gjë që kanë nevojë. Për çdo gjë që kanë nevojë. Pra është një emër I madh. Allahu Samad. Pra nuk ja ka nevojën Allahu subhanahu wa taala asgjëje. Por kundrazi është absoluti në gjithçka. Vjen një diçka tjetër më mbrapa. Lem yelid wa lam yulad. Nuk ka lindur prej ndaj gjëje, nuk ka hart prej ndaj gjëje tjetër. Wa lam yulad as nuk I lind atij diçka, pra nuk ka nevojë për fëmijë, nuk ka nevojë për pasardhës. Robi ka qejf që të ketë fëmijë, e mundësisht noshta mund të thotë që të kem sa më shumë, që kur të bëhem pleqni, të majnë kalamajt, të majnë fëmijët. Por sa Allahu subhanahu wa taala është absoluti, s'ka nevojë për asgjë. Së po thonim, sikur se thon të krishterët që Isai është biri I Zotit, pa atëhere I bi që t'i liroj venin të birit, do rritet quni, do bëhet I mëdh, do forcohet, do mori dije informacione, pastaj duhet mori venin. Edhe kjo është mangësi, se robi atëhere pas ka nevoj. Pa I bi që Allahu t'ket nevoj për fmi, a'udhu billahi min e shejtani rrejim, Zotin arujt, se kjo është kufri dhe shirku I hapt. Pa Allahu subhanahu wa ta'ala, nuk ka nevoj pra asnjë nga krijesat e ti. Dhe çfarë thot? Walam yakullahu kufuwan ahad. Nuk I përngjan Allahut, nuk I afrohet, nuk mundesh ti ta cilësosh dhe ta krahasosh Allahun subhanahu wa ta'ala me askënd. Nuk ka mundësi. Në qoftë se ti mund të krahasosh njeriu në disa vese me dikë, ose sikur se mund krahasohet ai zullumqari me Firaunin, ose ai tjetri me bamirsin ose njeriu më të mirë, me Allahun subhanahu wa taala nuk mund të krahasohet askush. E si ka mundësi që të krahasohet I një
i mangët, një krijesë e mangët, një krijesë nevojtare, me atë që nuk ka nevojë për asgjë. Pra, subhanallah, elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që ta pastroj besimin ton. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që mos na jep vdekje vetëm se duke qenë besimtar. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na japi neve prej mirësive dhe begative të ti dhe sa më shumë me lexu dhe këtë sure të madhe. Përderisa pas ka këtë shpërblim të madh, atëherë sa më shumë me lexu. Ka qenë njëri nga sahabët i cili mas sa herë lexon të ufalte namazin, do ta mbyllte me këtë sure. Dhe e pyet profetit sallallahu alaihi wasallam, "Pse e bën këtë gjë?" Thot, "Sepse un e du këtë sure." Dhe i thot profeti sallallahu alaihi wasallam, "Për shkak të dashurisë që ke ti për këtë sure, dhe Allahu subhanahu wa taala të don ty." Elusim Allahun me madhninë e vet, që të na japi prej mirësive dhe begative të ti, wa sallallahu wa sallim, wa barik ala rasulina Muhammed. La ilaha illa Allah, Muhammed Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammed.